Dy fëmi kanë pësuar lëndime nga rryma në oborin e shkollës filore Faik Konica në qendër të Prishtinës mëngjesin e së martës, ka konfirmuar policia e Kosovës. Policia, zjarfiksit dhe urgjenca kanë intervenuar pas telasheve me rrymën dhe raportimit për fëmijët e lënduar. Lajmin e ka konfirmuar zëdhënësja e policisë së Kosovës për rajonin e Prishtinës Flora Ameti. Rreth orës 10:30 kemi pranuar informatën se në rrugën George Bush në Prishtinë, dy persona të mitur janë goditur nga rryma elektrike. Personat janë dërguar për tretman mjekësor, tha ajo. Ameti bëri të ditur që policia në koordinim me institucionet përkatëse po e trajton rastin.